Shtetet e Bashkuara po u afrohen zgjedhjeve presidenciale. Presidenti Donald Trump vazhdon të portretizoj veten me një agent të rrënjosur në nacionalizëm dhe që trazon për çarjet raciale. Rivali i tij, demokrat Joe Biden, bën thirrje për një rikthim kombëtar në diçka që mund t'i ngjajë normales. He is working for the American people. He does want to bring jobs back and he has brought jobs back. Ai po punon për popullin amerikan. Ai dëshiron të rikthejë vendet e punës dhe i ka rikthyer punët. Është në vende si Bashkia Saginaw, e cila kaloi nga votimi për presidentin Barack Obama tek votimi për presidentin Trump në 2016, ku ka të ngjarë të vijë qartësia për të ardhmen e Amerikës. 4 vjet më parë, votuesit në këtë zonë i besuan presidentit Trump të rigjallërojë zemrën e saj industriale që po shuhej. Megjithatë, njerëzit në qytetin Saginaw tani po përballen me një shkallë të lartë të papunësisë. Ka pasur më shumë se 100 vdekje të konfirmuara deri më tani nga COVID-19, ndër më të lartat për frymë në të gjithë vendin. Dhe me gjithë vështirësitë ose për shkak të tyre, Dave Adams beson se qyteti Saginaw mund të ndihmojë në shpëtimin e Amerikës nga presidenti Trump. Deri në muajin shkurt, Adams punonte në shkollën e mesme Swan Valley. Ai mësonte dikur studentët të respektonin presidencën. Tani ai e gjen veten gjithnjë më të zemëruar dhe të trazuar. Adams e la punën e tij dhe do të ndihmojë për të nxitur votuesit demokrat. Askush nuk është i lumtur për atë që po ndodh, por ka diçka që mund të bëjmë, dhe kjo është përfshirja politikisht në mënyrë që të përpiqemi të ndryshojmë gjërat. Shenja e fushatës në kopshtin e Kevin Hayesit është një shenjë inkurajuese për demokratët. Riktheni Amerikën, hidheni Trumpin. 20 vjeçari Hayes u kthye në Saginaw nga Universiteti Shtetëror i Michiganit, pasi pandemia mbylli kampusin. Ai ka kaluar kohën gjatë së cilës do të kishte qenë në shkollë, duke u përpjekur të mobilizoj, duke organizuar takime në Zoom dhe duke marrë miq në telefon. Mendoj se vetmja gjë pozitive që del nga e gjithë kjo është se do të shohim një pjesëmarrje shumë të lartë të votuesve këtu. Pastor Hurley Coleman është kreu i një kishe të themeluar nga prindrit e tij në vitin 1957 në shtëpinë e tyre në anën lindore të qytetit Saginaw. Ai e di se janë kohra të vështira për të folur për shpresën. Muajin e kaluar ai humbi një nga besimtarët nga dhuna me armë. Shumë në kongregacionin e tij po përpiqen të bjetojnë me punë me paga të ulta ose si punonjës në vijën e parë të sistemit shëndetësor. Ai nuk ka kryer një predikim në person për disa javësh, por ka marrë pjesë në 3 marshime që nga muaji i kaluar. Gjatë protestave të fundit ishte hera e parë që ai kishte parë që afrikano-amerikanëve të bardhë marshojnë së bashku në Saginaw për barazinë racore. Ata ecën së bashku duke kaluar urën mbi lumin Saginaw për të bërë thirrje për ndryshim. E bëri atë të mendojë se ky mund të jetë një moment i trazirave të Attila, saqë edhe barrierat e vjetra bien dhe përçarjet largohen. I am incredibly hopeful because of this swell of enthusiasm and energy. Kam jashtëzakonisht shpresë për shkak të kësaj mbledhjeje e entuziazmi dhe energjie që gjendet në rrugë, që është në komunitetet tona tani. That's in the streets now.